Ky është një libër, jemi rikthyer në studio, që quhet Principata e Shqipërisë, një studim i kronikës historike dhe ka një emër, Kartopia, shumë interesant emër. Ne do të themi mirëmëngjes Lindita Komani, dhe është përkthyesja dhe studiuesja e këtij libri. Mirëmëngjes e mirëserdhë. Faleminderit që e pranove ftesën. Kush është Kartopia njëherë? Ka të bëjë me dinastinë e madhe të topiajve shqiptar? Mirë se ju gjeta, faleminderit edhe juve për ftesën. Kartopia është emri i autorit të këtij studimi. Por nuk mund të thuhet nëse ka të bëjë me dinastinë e topiajve. Për më tepër që jeton sheku, ka jetuar sheku më mbrapa, se dinastia është bërë e njohur. Dhe libri është i vitit 1916, shkruar në periudhën 1914-15. Kështu që nuk besoj që ka të bëjë me ta. Megjithatë, është enigmatik, ë? Kujt i referohet ky libër? Libri i referohet periudhës të, do më thënë, ky studim, po sa qërishë i referohet periudhës së shtetit shqiptar në vitet 1913-14, dhe po sa qërishë periudhës së Prince Vidit, muajve të trazuar të periudhës së Prince Vidit në vitin 1914. Çfarë është ky libër dhe si e gjetët ata? Libri është pjesë, ose më mirë studimi, pra gjithmonë do mbetem të fjala studim, studimi është pjesë e një libri voluminoz, me dy vëllime, me shumë studime të natyrës albanologjike që na studiojnë ne si popull dhe si vend, që nga koha e ilirëve deri në ditët e sotshme. Është ndoshta për periudhën kur ai është botuar, ka qenë libri më i plot i përmbledhur i studimeve albanologjike të hartuara nga studiuesit më të njohur të kohës së fushës në atë periudhë. Dhe tani, si e gjetë? Ja, se këtu fillon dhe e gjithin pjesa interesante, domethënë nga emri i këtij personazhi Kartopia, që shkruan një libër që tregon se si janë shqiptarët, ishte jetonte këtu kjo apo jetonte në Vjenë. Edhe kjo mund të themi që është një lloj enigme, për mendimin tim, domethënë ka dy variante, ose është një shqiptar i cili është i mirë integruar në strukturat austriake, sidomos ato ushtarake dhe politike, pra i tillë që mund të ketë informacion të këtij lloji, sepse ka akses në informacion shumë të detajuar, që ndoshta mund të ketë qenë edhe i shërbimeve sekrete ushtarake, dhe ndërkohë njeh gjermanishtën shumë mirë. Kështu që ose mund të ketë qenë një libër i redaktuar mirë nga autor austriak dhe ka qenë një person, një shqiptar që ka njohur gjermanishtën, ose një austriak i cili ka jetuar në atë kohë në Shqipëri, i ka njohur shqiptarët shumë mirë, sepse njoha është vërtet e jashtëzakonshme. Një mentaliteti, një kulturë, një detaje tipike shqiptare, që nuk mund të njohë dot një huaj që ka pa kohë. Duhet të jetë një person, një albanolog, dhe ndoshta ka zgjedhur të shkruaj me pseudonim. Mund të jetë me një emër. Ja, ti e ke një lloj dyshimi se kush? Ti ke edhe një diçka në kokë, domethënë se ke krijuar, domethënë duke studiuar këtë gjë. Po, duke studiuar, duke njohur edhe cilët kanë qenë personalitetet e kohës. Se kur ti më përmend mua të tilla gjëra, unë them Franz Nopcha, për shembull, mund të ishte një i tillë. Edhe mund të qenë, po ti ke një variant tjetër. Për një variant që më ka shkuar mua në mendje, nëse do të ishte shqiptar, pavarësisht se në atë kohë ka qenë vërtet i ri në moshë, është Karl Gurakuqi, që ka qenë një personalitet shumë i shquar, intelektual, përkthyes, studius, ka qenë i angazhuar më vonë në vitin 1916 me Komisinë Letrare si sekretar i përgjithshëm, ka qenë më vonë edhe me Bibliotekën Kombëtare të Shqipërisë, prapë gjithmonë i angazhuar në kuadër të bashkëpunimit me austro-hungarezët. Nga familja e Gurakuqjve të famshëm që më pas vjen në luftë Gurakuqjve të Shkodrës. Prandaj mund të themi që ai ka mund të jetë ai, por mund të ketë qenë ndonjë austriak. Prapë dy emra që më vinë mendje që kanë qenë atkohë në Shqipëri dhe që e njihnin shumë mirë shqiptarët, ka qenë Alfred Rapaport, i cili ka bërë studime të natyrës politike, dhe August Kral, i cili në atë kohë ka qenë i angazhuar me forcat ushtarake, por më vonë u bë administrator civil në Shkodër. Që do të thotë edhe këto të dy personazhe mund të kenë qenë, por pyetja është nëse kanë qenë ata, pse kanë shkruar me pseudonim dhe jo me emrin e vërtet. Dhe me një pseudonim interesant që ai gatroi shqiptarët. Si bjet në kontakt me një volum të tillë dokumentash? Se libri këtu është shumë modest, por dokumentat që fshihen pas këtij libri, më the, janë të voluminoze. Janë voluminoze vërtet. E para kërkon një studim të mirëfillt në vend. Pra duhet të kesh qenë aty, të jetosh, të njohësh gjithë personazhet, të njohësh gjithë që kanë vepruar, të kesh akses tek dokumentat e politikës së jashtme të shumë vendeve, sepse këtu bëhet fjalë për fuqitë mëdha, po dhe për vende të fqinja. Dhe një periudhë lufte, jemi në luftë parabotërore.
Pra një vërtet mendoj që është një akses në dokumenta voluminos që mund t'i japi vetëm që një bërja pjesë e një ushtria apo e një ministrie të jashtme. Po ti si rat në kontakt, është tjetër gjë. Ky është një libër i botuar në vitin 1916 dhe tani pak kopje janë të ruajtura dhe janë në bibliotekat, përgjithsisht në bibliotekat e mëdha. Kjo ishtë ndodhe në bibliotekat. Pra bie miti arkivave, jo vetëm arkivat kanë dokumenta. Po, aty mund të jenë dokumenta të parënditur, po në formë libri janë të ruajtur në biblioteka. Dhe unë kam ndodhur që kam qenë atë kohë në Vjenë, për një rezident letrare, dhe duke kërkuar për albanologun Milan Shuflaj, dhe për të zbuluar shkrimet të ti, të cilët nuk janë përkthyer në Shqip, në bibliotekën e Vjenës, gjeta këtë libër që quhet Studime Iliro-Shqiptare, dhe që ka një tërsi studimesh brënda ti, dhe i fundit në renditje ishte ky, sepse në pratë kohë ishte më aktuali, ishte i vitit 1914-15. Kështu që ky është, për le të themi, ai që e përmbyll një libër që mund të jetë mbi 1000 faqe, dhe që ka studime të jashtëzakonshme, po, të autorëve të ndryshëm, të cilët meritojnë, me thënë drejtën, të gjithë që të përkthehen. Çfarë përmbajnë ato? Ato përmbajnë, duke nisur që nga Ilir, kur themi Ilir, edhe domethënë kjo është një preardhjen e shumë e rëndësishme për identitetin tonë. Patjetër, me qenien tonë në rajonin e Trevat ku ne jetojmë sot e kësaj dite, lidhjen e vimësisë, le të themi, iliro-arbërore shqiptare. Njohjen e mentalitetit shqiptar, njohjen e kulturës, etnografisë, antropologjisë, pra është një le të themi, një studim i plot në përmbajtje dhe në formë shqiptarëve. I ndarë në periudha? I ndarë, po, në periudha, se cili studius ka pasur specialitetin e vetë, ku ka ndërhyrë, le të themi, ky është nga të pak të studime që janë të natyrës politike ushtarake, sepse kështë të bënte me kronikë historike të kohës, dhe ky vëllim i dytë, pra ku ndodhet dhe ky studim, edhe studimet e tjera janë të kësaj natyre ekonomike, shoqërore, politike, pra ishte sepse ishte koha. Ndërkohë, ata të vëllimit parë janë përgjithsisht të natyrës, që thash, etnografike, antropologjike, historike, e gjërë me gjuhën, gjithashtu dhe me pretendimet që mund kemi pasur fqinjët ndaj nesh dhe pse ato bien poshtë, çfarë na janë të përbashkët midis si shpjegohet ky interes i madh i botës gjermanike për shqiptarët, por edhe i Austrisë më tepër për shqiptarët, dhe Shqipërinë atë kohë shumë pak kishte, sa po ishte krijuar Shqipëria në 1912, po mendimin prapë të austriakëve. Si e shpjegoni këtë? Janë interesat të natyrës geostrategjike, të cilat në atë kohë lidheshin me faktin që Austria ishte perandoria austro-hungareze për masave të jashtëzakonshme, dhe kishte interes për rajonin tonë, si kurse mund të kishte edhe një vend fqinj që ishte përballë, Italia, dhe po, në atë kuadër... Askush nga italianët nuk u interesua dhe nuk u bë albanolog si që bën këta të tjerë, dhe se geostrategjik themi ne, po të studiosh gjuhën, antropologjinë, gjithë të tjera, vetëm këta i bën. Jo, është e vërtet, dhe ndoshta lidhet edhe me natyrën se si janë popu gjermanik, apo dhe në këtë rast specifikisht austriakët, që kur i futen diçka, i futen me themeli. Dhe e studiojnë njerë, pra në qo se do bashkëpunoj me një popull të caktuar dhe ka vendosur ato që ta ketë synim për të lidhur me të në të ardhmen, të studiojnë me themeli, pra duke njësur si e ti, qëfar zakonesh ke, qëfar prejardhje ke, qëfar gjuhe ke, që të kuptoj nëse është një popull të këcili vlen që të investosh, të këcili vlen me të cili vlen të bashkëpunosh, është popull mik që mund bëhet mik, është popull armik, pra si duhet cilësh. Dhe në këtë aspekt kjo na ka ndihmuar ne, sepse e para na ndihmoi që të futemi në hartën e popujve, të futemi në hartën e gjuhëve të botës. Dhe sikurse thanë dhe ju kanë bërë krijoi shtetin në hartën e shteteve të botës. Bazat e gjuhës tonë, le të themi edhe shkrimi i gjuhës, edhe standardizimi i gjuhës shqipe e ka bazën tek veprimtaria e jashtëzakonshme austriake. Gjë dhe gjuhëtarët tanë më të mëdhenj u shkolluan dhe kanë mbajtur kontakt vazhdimisht me Austrinë dhe me Vjenën. Po, thotë, si janë këto marrëdhënie? Ka ndryshuar interesat e Austrisë ndaj nesh? Nuk besoj se ka ndryshuar. Puna është që bota sot është më lëvizshme, më ndryshe. Austria nuk ka më për masat që ka pasur atyre. Megjithatë, fakti që u krijua ky vit kulture, i vitit 2018, dhe ky libër bëhet, përurimi i këtij libri bëhet sot në kuadër të aktiviteteve të vitit kulturës, mund të them që ky është një rikthim vëmendje në nivelin e duhur,
tek Shqipëria, tek Shqiptarët. Dhe shpresoj që përmes këtyre aktiviteteve që do bëhen sa në Tiranë, ashtu edhe në Vienë apo edhe në qytete të tjera si Shqipërisë edhe të Austrisë, do krijohet një lloj lidhje e cila le të themi është zbehur pak në vitet e në periudhën midis fundit luftës parbotërore dhe ditëve të sotshme. Sepse historia ka rrjedhur ndryshe, secili popull ka pasur hallet e veta. Austro-Hungaria nuk është më ajo që ishte deri në konflikt me Rusinë. Për këtë arsye, domethënë, le të themi ky është një vit në cilin do bashkohen përsëri. Duhet të vijojmë ne të kërkojmë jo vetëm në arkiva, po edhe në bibliotekat austriake, sepse ndoshta vërtetohen më shumë, mund gjejmë dokumenta që në vërtetojnë rënjët tona, preardhjen tonë, se kjo e fakte të pasbuluara i nga ilirët e shqiptar, studimi kronikës është studimi i ilirëve shqiptarë është shumë interesante. Ta thonë austriakët, nuk po e pretendojmë ne. Po. Është shumë e vërtet, unë mendoj që duhet të ketë shumë materiale, si në arkivat austriake ashtu dhe në bibliotekat, por do të kërkonte interes më shumë nga studiuesit shqiptar. Pra të shkojnë dhe të gjejnë akses në këto dokumenta. Spari fillon me njohjen e gjuhës gjermane. Pra studiuesit duhet ta njohin gjermanishtën në atë nivel sa të kenë mundësinë të kuptojnë vërtet ato për cilët bëhet fjalë te dokumentat dhe mundësisht edhe t'i përkthejnë. Ka ndodhur për shembull, kjo ka ndodhur thjesht një iniciativë ime personale që e marr përsipër ta përkthej dhe ta botoj këtë libër. Dhe kjo ka ndodhur sepse mendoj që është material i jashtëzakonshëm dhe pasuron. Vlen vendet dhe pasuron për informacionin për një periudhë që ne nuk e kemi shumë të njohur. Pra periudha Prince Vidit është pak a shumë e errët. Dihen vetëm disa personazhe, por ndoshta nuk ka qenë ashtu siç na është mësuar. Politika ka bërë punën e saj, kështu që e vendosa atë dhe mendoj ka shumë të tillë dokumenta që vlen të përkthehen, që vlen të lumtohen. Gatishmëria sigurisht nga pala austriake mendoj se ekziston. Por duhet më shumë punë nga ana e studiuesve shqiptar për të kërkuar, pra në mënyrë aktive, dhe një jo të presim. Orientimi ku të shkojmë, po, se drejtohemi këtej nga Turqia, nga Stambolli për shembull, po ka edhe këtej nga krau tjetër. Atjetër që ka mund të ketë shumë dokumenta në Vatikan që janë akoma pa zbuluar, por kërkon së pari njohjen e gjuhëve në mënyrë perfekte që ti të zotrosh materialin, ta kuptosh dhe ta përkthesh. Ne të falenderojmë ishte shumë mesi që ishe këtë mëngjes me ne. Do këto të reja të historisë me ne. Do të ndalemi tashmë në një hapësirë të shkurtër reklamash dhe do të rikthehemi në studio me dy të rinj të flasin për luftën kundër bullizmit. Vëlem pas pak.